E di që këto kanë qenë orë shumë shqetësuese për gjithë ne. Dua të ndaj me ju informacionin zyrtar para prak, që disponojmë për momentin bazuar në dhënat që na vinë nga terreni përmes shtabeve të emergjencës në të 12 prefekturat, ekipeve të emergjencave në të 61 bashkitë, komisariateve të policisë dhe spitaleve për t'ju dhënë një pasqyrë sa më të plotë të situatës siç paraqitet deri më tani. Tërmeti që rasot në orën 16:05 minuta ishte e një magnitude 5.8 sipas shkallës Richter, me një intensitet prej 7 deri në 8 ball në epiqendër. Epiqendra ka qenë në detin Adriatik, 30 km në veri të Durrësit. Goditja fillestare është shoqëruar nga disa lëkundje, për fat mirë me magnitud dhe intensitet më të ulët. Sipas ekspertëve të Institutit Gjeoshkencave, me të cilët jemi në kontakt vazhdueshëm, është e pritshme që ngjarja kryesore të pasohet nga lëkundje tjera deri në stabilizimin e pllakave tektonike. Por duke e konsideruar tërmetin e orës 16:05 si ngjarjen sizmike kryesore, dua ta theksoj që është një lajm i mirë që goditjet pasuese kanë shënuar një trend në ulje, qoftë për nga magnituda, ashtu edhe për nga intensiteti. Sipas informacioneve zyrtare paraprake, dhe dua ta theksoj që këto informacione janë duke u përditësuar minut pas minuti, teksa ekipet skanojnë situatën teren, deri në momentin që po flasim, raportohet për 68 persona të lënduar, por në të gjitha rastet bëhet fjalë për lëndime të leta që kanë ardhur kryesisht si pasojë situatës të frikës që kanë përjetuar qytetarët në momentin e tërmetit dhe pasi kanë marrë mjekimin mjekësor, janë larguar sërish për mbanesat e tyre. Disa prej të lënduarve janë asistuar nga ekipet mjekësore të ambulancave pranë vendeve të tyre të banimit. Ajo që është më e rëndësishmja është se nuk ka pasur asnjë humbje jete. Nga ana tjetër, tërmeti ka shkaktuar dëme materiale, sidomos në Durrës dhe në Tiranë, por fatmirësisht në pjesën ndërmuese bëhet fjalë për krisje të mureve apo dëme të tjera të këtij niveli, ndonse në ditët në vijim serioziteti këtyre dëmtimeve do të verifikohet nga grupet e ekspertëve në terren. Më konkretisht, në qarkun e Tiranës, raportimet e deri tanishme flasin për dëmtime, kryesisht krisje në 46 banesa dhe në 3 pallate në Farg, në zonën e Astirit, në Dajt, në komunën e Parisit, në njësinë administrative 2 dhe 6, si dhe në Pez, në Kashar, në Zallherr dhe në Kodërshar. Në qarkun e Durrësit, në Shijak dhe në Durrës qytet, raportohen dëme në 4 pallate dhe 42 banesa kryesisht të vjetra. Në bashkinë Librazhd janë dëmtuar 7 banesa. Në qarkun Dibër, në bashkinë Klos në njësinë administrative Dibër, raportohen 4 banesa të dëmtuara dhe një e rrëzuar plotësisht. Në bashkinë Berat ka një banesë të dëmtuar, në qarkun Lezhë në qytet ka dëme të lehta në 4 banesa. Në qarkun Fier janë shënuar 4 banesa dëmtuara let, që janë në bashkinë Lushnje dhe njësinë administrative Fier Shegan. Por ajo që është e rëndësishme, pak më parë u konfirmua që nuk ka asnjë dëm në puset e naftës. Në bashkinë Korçë nuk raportohen dëme. Çdo institucion i shtetit shqiptar, forcat armatosura, Ministria e Shëndetësisë, e cila ka vendosur staf të përforcuar mjekësor nëpër spitale dhe gjendje gatishmërie për çdo emergjencë, prefekturat dhe bashkit përmes ekipeve tyre të emergjencave, komisariatet e policisë janë të gjithë në krye detyrës për t'u ardhur ndihmë qytetarëve kudo ku do të shfaqet nevoja. Po ashtu dua t'i informoj qytetarët, banesat e cilëve kanë psuar dëmtime, që bashkit janë duke përgatitur qendra të posaçme strehimi për të sistemuar të gjithë ata që mund të kenë nevojë. Në rast nevoje apo për të marrë çfarëdo lloj informacioni tjetër që qytetarët do të nevojitet në këtë moment, mund të kontaktojnë një nga numrat e më poshtëm. Numri unik 112, që është për çfarëdo lloj nevoje apo emergjence, dhe sipas nevojave specifike, policia e shtetit tek 129, zjarr fikset te 128 dhe urgjenca 127.
Pra edhe njëherë, numri unik 112, policia e shtetit 129, zjarë fikset 128 dhe urgjenca 127. Po ashtu kam qenë në kontakt të vazhdueshëm edhe me kryeministrin gjatë kyre orve, i cili ndodhej në Frankfurt, në tranzit për New York, ku do të merrte pjesë në punimet e asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Ai ka vendosur të ndërpres udhtimin për të kthyer po sot në Shqipëri, dhe në orën 23:30 ka thirrur një mbledhje qeverisë për të koordinuar punën e gjithë strukturave vendore dhe qendrore për përballimin me gatishmëritë plot 24 orë të pasojave të tërmetit. Paralelisht po ashtu dua të ritheksoj se po ngrihen edhe grupet e vlerësimit të dëmeve në secilën prej bashkive të prekura nga lëkundjet e tokës. Po ashtu dua të theksoj se gjatë këtyre orëve kemi marrë edhe shumë mesazhe solidariteti, edhe jemi në kontakt vazhdueshëm me partnerët tanë ndërkombëtar që kanë shprehur gatishmëri për të ndihmuar në përballimin e pasojave të tërmetit. Unë e di që shumë qytetarë kanë përjetuar momente ankthi edhe frike, por dua t'u siguroj që po bëjmë gjithçka për të përballuar situatën. Këto janë ngjarje që as nuk mund parashikohen dhe as nuk mund parandalohen, por ajo që ne mund të bëjmë dhe jemi duke bërë është që të gjendemi pranë qytetarëve kudo dhe kurdo që kanë nevojë për ndihmë. Ndaj edhe njëherë, forcat e armatosura, policia e shtetit, stafet mjekësore, shtabet e emergjencave, prefekturat, bashkitë, ekipet e vlerësimit dhe çdo institucion i shtetit shqiptar, qendror apo vendor, do të jetë në krye të detyrës 24 orë për të përballuar këtë situatë. Do t'ju mbajmë të informuar vazhdimësi për masat e mtejshme, deri atëherë, faleminderit.